Përshëndetje, miqtë e emisionit 05 dhe periudhë të televizionit Festina. Është na si e veçantë që po takohemi edhe sonte. Dhe vlenci këtë se sponsorët e emisionit 05 janë Bass Market, çmimet më të lira në vend. Shërbim korrekt dhe profesional vetëm në Bass Market. Poliklinika Avicena tashmë e cila gjendet edhe në qytetin e Ferizajt. Excoinsmi, këmbimorja e kriptovalutave gjendet mbrapa gjykatës themelore në rrugën Saliçeku në qytetin e Ferizajt. Excoinsmi, mobleria Vladi e cila gjendet me lokacion në magistrale në Ferizaj Prishtinë. Mobleria Vladi na sjell gjithmonë komoditet në studion e emisionit 05. Irfa Roloder gjendet me lokacion në fshatin Bibaj afër kyçës së autostradës. E po ashtu vlen cekët se në çdo emision përduken time për kujdeset butiku Mesa. Dhe tashmë pa humbur kohë vazhdojmë me informacionin e parë që kam përgatitur nga showbizi vendor. Dyton ka gati këngën e re. Artisti Ferizajas gjatë kësaj jave përmes rrjeteve sociale ka paralajmëruar një projekt të ri muzikor. I meritova do mbaj titullin ky projekt i cili do publikohet së shpejti nga reperi Dyton. E po ashtu kënga do jetë shoqëruar edhe me një videoklip. Mirëse emisionin 05, tashmë e kemi edhe një tjetër informacion. Mike sjell këngën e re. Viking bën titullin kënga më e re nga reperi Mike, e cila erdhi realizuar edhe me një super videoklip. Kënga e re u prit shumë mirë nga dhruesit e reperit dhe e ndjekim në vazhdim. Majet majes, hiking, vina plashk, Vikings qi, namërën styling, që dhe djetë hara grinding, Roni Lahajati ka gati një mini album. Artistja e njohur shqiptare Roni Lahajati përmes rrjeteve sociale ka paralajmëruar se ka gati një mini album. Ky mini album do mbaj titullin Bardhë Zi e do jetë edhe me disa këngë. Një këngë që është zhvulluar tashmë nga Ronela mban titullin Shiko. Mishtë emisionin 05, tashme do flasim për një album të tërë. Është fjala për albumin e Skerdit i cili tashme është publikuar në kanalin YouTube. Realisht, në kjo album përbët nga plot 18 këngë, mirë po vetëm 6 prej tyre diri më tani janë në kanalin YouTube. Këtë ka bërë të ditur vetë Skerdit dhe ndjekim një projekt nga kjo super album. Zira shamile kuqe, si shqipet futja një vale, tu jeti lartë e poshtë. Miku e emisionin 05, Redi tashmë ka publikuar një projekt ri muzikor. 100 Zeza mban titullin projekti më i ri nga reperi Redi, i cili erdhi para pak dite. Kënga, edhe pse ka pak ditë nga publikimi, u pret shumë mirë nga audienca e Redit. 100 Zeza, 100 Grisa, 100 Heka, 100 Vinta, 100 Gxia, 100 Gryta. Mishtë emisionin 05, dal nga dal, arretëm në informacionin e fundit që kam përgatitur të ndoj së bashkë me ju. Është fjala për artistin Yll Limani i cili ka gati një prejtëri muzikor. Kësaj radhe, Ylli ka vendosur që të vijë në bashkëpunim me artistin grek Sidarta. E po ashtu është bërë i ditur edhe titulli i këti projekti. Spiti do mbaj titullin kë projekt i cili do publikohet së shpejti. Mishtë emisionin 05, tashmë keni rast të ndisht një pjesën e terenit që kam përgatitur gjatë kësaj jave në qytetin e Ferizajt, ku dham shpërblime nga Bass Market dhe Poliklinika Avicena.
Me shtë emisionin 05, jemi në sheshin e Ferizajt. Kam një pyetje për qytetarët e kësaj komune në rast se përgjigjen sa kanë shpërblim nga Bas Market dhe Avicena KS. Përshëndetje. Si jemi? Mirë falënderit. Jemi pra emisionin 05, pyetja që kam për sot është, a mund është numru 4 fshatrat të komunës së Ferizajt me shkronja në më që fillojnë, në rast se përgjigjesh ki 50 është problem nga Bas Market? Së më mërë që mund më ditë. Hajta provojmë. Nga së tëmë këtë ovenë. Asë një? Ja, së tëmë këtë ovenë. Nuk kemë këtë e rëthinë, nuk kemë. Asë je? Jo, nuk kemë. Okej, rëjlë. Fajnë dhe shumë këtë nacitë. Rëjlë, në ditë në mirë. Përshëndetje, si e në anë mirë. Jemi për emisionin 05, i kam 50 është problem nëse përgjigje sa. Për shembull? Pyetja që kam për sot është, a mund është mi numru 4 fshatra të komunës së Ferizajt që fillojnë me shkronjën M? M? Qyves, së më bje nërmen. Pra nga jete? Këshorës. Këshorës. Të të mi ditë 4 fshatra me shkronjën M. E thjesht është. Je vitëm 50 euro në Bas Market? Yes. Jesë të të dasë një? Jesë të i bjo. Mana së tërë të së një për shëllë. E... Mira është dë. Ty vësë më rësë për mësë marrëk. Oke, rajo. Pa njëre shënë kek natë. Që ditë orë nësë, jeli? Jemi për emisionin 05, pyta që kam për sot dështë. A më nëshmi nëmru 4 fshatrat të komunës së Ferizajt, që fillojnë me shonjën më, në rrasë e përgjigje sa ki 50 euro është problem në Bas Market? Mirëson. A komunës Ferizajt, dhe më thonë të kjena? Mirosal, mirosal. Ko kena, mole, katune me mas, kena, ko, kena. Edhe tri janë. O, vësh pak, më kujtu, njomë, edhe njomë më kujtu, tak të tira dhe më kujtu. Hajde. O, veç edhe një më kujtu këto tjera të mi më njëherë një... A të që të tjera shumë njëherë? Po, po që ata, mirosal me... O... Hajtë që një pëta në dimaj, mirash. Mirash, mirosal, a është e njëtë? Jo. Jo, a, unë në uaqë është e njëtë. Dy. Edhe... Dy edhe i merë 50 euro. Mas... Më, a, mire ki... Mas... Malsi... Malsi... Jo... Malsi asë është... Jo... Ma musha nuk është e jonja... Më... Ua, bashkër të vynë... Duhet këna dhonë gëtë gjo shumë, po ja, mire... Ja, ku më këni dhonë balën... Jo, jo, më këtonë, jo. Ok, në rejnë nga vjen keq. Pandiri shumë që ndole, janë edhe Muhovce dhe Manastirc. Jo, Manastirc, edhe Muhovce. Po, nga vjen keq. Ma, për shnese, si jam edhe kësaj komunës dhe shnese. Ok, pandiri shumë, kek në... Përshëndetje, si e Emir. Jemi për emisionin 05, e kam një pytje, në rase përgjigje sa ki 50 euro shpërblem në Bas Market. Pandiri shumë. Mirë, ju falë ndirët. Jemi pre emisionin 05 dhe kam një pytje me shpërblem 50 euro në Bas Market. Në rrasë e përgjigje sak në pytjen. Na... Që se moj mu përgjigje? Po shpesojnë që kemi përgjigje sak. Ta mund është mi nëmru 4 fshatrat të komunës e Ferizaj që fillojnë me shkronjën më. Mirosh. Ja. Mirosol. Dhe. O edhe dy tjerë. Muhovc. Tre. Manastirc. Përgjigje është sakt. Faleminderit. Jemi 50 euro në Bas Market. Faleminderit. Tash do shkojmë në pikën më të afërt të Bas Market. A kiko, ku ke të shku? Kam kesh të shku që shko me një dasë me godit jam muzikant. E më sigurim shku me morë kopar. Po së prishku. Okej, okay, anej, plus.
Po jam një 4-5 herë më ka ronë, qëtë pikë kjo, po në pikë në rrugë Pleshinës po. A një regull po shikusi emisionin 05? Po, gjdo ditë në telefoni për cili këtu sa. Falënderit shumë ke knacit, përshëndetje. Falënderit të vjuve, falënderit basma kjo. Përshëndetje ndërru. Përshëndetje. Si e e mirë? Një falimderit, ju sini. Mirë falimderit. Jemi prej emisionin 05, kam një pyetje edhe kam një shpërblem nëse përgjigje sakt. Nga Avicena KS, një kontrol të përgjithshme. Pyetja që kam për sot është, a më nësh mi nëmru 4 fshatrat të komunës e Ferizaj që fillojnë me shonjën më? Po. Më që i baba. Nuk është komunë e Ferizaj? Jo, a, të Ferizaj për me. Me kalatën. Më të Ferizajt, ha? Po. Me kjo kadar. Mirashi? Njo. Mirosejla. Mirosolja? Mirosolja, po. Mirosolja. Edhe... edhe dy edhe... E vëtan një kontrol të përgjithshme? Edhe kjo... kjo... Haja Allah, pas në rrugë. Ajë se një këta një vojë? Ne. Manastirët? Manastirë, po manastirë dhe... edhe një aki? Jo, kjo... Allah, ka vallohis. Manastirë, kjo... Ka dalbe. Këtë kemi dhonë? Mirashi. Ja, këtë thonë Mirashi. Jo, kjo... Porën e këtë thonë. Mirashi, Mirosolja, manastirë që edhe? Edhe kjo... Ka dalbe, se vallohis. Qëtu dikon është nga të? Po, po e di. Kjo... Kjo që... Ka Prishtina është që të mëne. Mun me dollë magistrale për Prishtin. Po, që... Kjo është... O e ko... Jo, me është kjo... E di që të rrugë Prishtinë nësove. Valoj, pedem, po emrin pa ma thonë. Ja, s'pedi. Ja, s'pedi, shala. Fshati muhat. Muhat, po, qaninë. Si qaninë. Merun, po, vjen kesh. Falimderit shumë që... Eq më, falimderit. Kek naci, përshëndetje. Përshëndetje. Ja, valoj, s'po... E kam një shpërblim për ty. Ja, s'du shpërblim, eq. S'kam bëllë. Keqa. E ki një kontrol të përgjithshme tek Avicena KS. Pyetja është shumë e thjeshtë, e besoj që ti e çollon. Po, dëgjoj. Bashkishin s'kam ku me lënë. Se jam jashtë unë, ku me lënë? Shkon një kontrol të përgjithshme e bojnë ata te Avicena KS. Pyetja që kam për sot është, a mundesh mi nëmru 4 fshatra të komunës së Ferizajt që fillojnë me shonjën M? Ti e di besoj. Merasol, Muzeçin. Muzeçin. Nuk është e komunës së Ferizajt Muzeçina. Jo? Jo. Është në shtime. Me më gjerë mën me, valoj, unë jam jashkë shko gjë gatë. Valoj, edhe unë e qështë të botinë. Që katë rogjë jetë jemi atë në zitë. E qështë me mi harru pëshotra tonë. Po na... Po me gjerë mën me. I kanë ndru e nëtë. Jo, me se si kanë ndru. Okej, një atë dy i kanë ndru në ashtë në kejtë kësërë. Mirasole, së me, po është. Një, mirasole. Mirasole. Mirosh. Ajde voi DNA veç po më nuni hec, jo tani si dina. Po kena vakt një minutë. Hajde shpejt. Kena shkipmen botit. Jo, me se si kesh. Mirosh, mirasole. Edhe dy edhe merrni një shpërblim, te dy kanë një shpërblim. Po, hec pse dush problemin se më na kontroll për gjë. Me hec tani se skem ku më jom shpërblimin. Ha gjojeni çite kush. Okej, falënderit shumë ke kënaqur. Falënderit zoti ju. Përshëndetje. Inderon se jemi mirë. Mirë, faleminderit Sjeni. Mirë, faleminderit. Jemi për emisionin 05, e kam një pyetje edhe kam shpërblem nëse përgjigje sakt. Pyet di përgjigje në sakt, nëse se di. Po shpresojmë që kimë përgjigje sakt. Por po ta tregoj shpërblimin. Shpërblimi është një kontroll e përgjithshme tek Poliklinika Avicena KS. Pyetja që kam për sot, a mundesh mi numëru 4 fshatra të komunës së Ferizajt që fillojnë me shonjën M? Manastirsi? Jo. Më të Ferizajt? Mirashi? Dë. Mollapulqi? Jo. Shtime? Shtime. Fal. Ferizajt? Edhe dë. Manej? Jo. Lëgjë ka qeni këtë fshata? Nuk është komunën e Ferizajt. Mirasala? Po. Edhe një nëmë ta? Edhe një. Do me thonë e ke përmend. Manastirc, Mirosh, Mirosol. Vetëm edhe një edhe shkujna e bojna një kontrol të përgjithshme tek Poliklinika Avicena. Probleme dhe një bëzë? Edhe një, që të ofër e kishtë?
që po ta tregoj sajtë. Mohosi. Dhe jashtë e sakë, jemi tu si një shpërblim. Vishtë emisionin 05, është nasi e veçan që pas pjesës e marketingu tashmë kam në studio një ndër organizatorët më të sukseshëm në vend dhe jo vetëm. Elton Mihaj, përshëndetje. Përshëndetje, Egzon, faleminderit për ftesën. Është nasi që gjindim sot dhe mësafir të emisionin 05 edhe mësafir më Ferizaj pëse jo. Faleminderit shumë, është nasi. E të në dimë se jeni organizator shumë e sukses shumë që nga viti 2002 kur të filluar. Po besoj që shikuese ju intereson, ta nisim me këto si fillon organizimi i një dasme, si shkon komplet mandej? Po, organizimi i një dasmes më kosht edhe që thjesht, që është njerëzit e mendojnë. Para prakisht bëhen rezervimet një vit e gjysë ose dy për para, ku dasmori rezervan restoranin. Pasi që ta rezervojnë restoranin në dasmuri, atëherë më kontaktojnë mu, unë e merra me gjitha tjerat, për shembull me rezervimin e këngëtarëve, orkestrës, kamerave, dekorit, tymin, fishekzjarët, i kam gjitha, i kam 5 ekipa me kamera, janë kamerman televizionëve, janë me gjerime profesionale, këtu do me thonë gjitha i rezervoj me topona, me gjitha valtor, me veshje këngëtare e tjerë. Organizimi brenda, për brenda dasmës, është që unë e bëjë është vendosja mosafirëve në përvende, bëhet hyrja qiftit me kongët veçantë, prerja tortës me kongët veçantë, do më thonë, më dërëj dasmen gjatë natës, mirëna me restoran kur më këthuj dorë, ka gjitha ato, i tregoj kantarëve se cili ka me këndu i pari, cili i dyti, kur është pauza e dorë, këse tjerë. Këto jenë gjitha. E ta, në bi 20 vite kjo punë? 22 vite, po. 22 vite, sa është e vështirë për ty? Shumë është të vështirë, jashtëzakonisht shumë, sepse njerëzit mendojnë se puna e tjetrit është shumë e lehtë. Po shumë e vështirë se ka shumë angazhime, shumë stres. Nga njerët i për familjarë tu nuk mundesh me garantu. Për familjarë të ngushtë. E lemo me garantu për shembull për këngëtar, ka na kemi edhe dasma ku janë edhe ditën të besimit katolik, zakonisht në Gjakovë dhe Prizren, ku kemi shumë gjatë ditës.
ato janë më të vështira se sa dasmat mbrëmje që bëhen Farizaj, Xhelan, Pej ose Kutatione. E kështu që shumë pak, shumë e vështirë, shumë problem, për shkak se këngëtarët nuk janë gjithë njëjtë. Do vanohen, do i kanë do fiks ideja tjera, do janë më të rënë me punu me ta, do janë më të lehtë, varet me kënd je, çysh je dhe në çfarë vendi. Te pjesë sa artistat do dolin pak më vonë, por e përmende se organizimi një dasme gjatë, kur është gjatë ditës është më i vështirë. Pse kjo? Pse, për shembull, te besimit katolik, ti duhesh me fillu në orat 8. Mëngjes? Po, në orat 8, orkestra duhet me qenë e montume, në orat 8:30 duhet me fillu muzika ose ka ora 9. Fillon muzika një orë, dhe në ora 10, ose eventualisht 11. 11 nalit muzika, ata shkojnë e morri nusën, në kishë, deri sa të kthehen, do më thonë, na kemi pauzë, po ti për vetë faktin që ki munis prej Prishtine me shku në Gjakovë, për zonë në ora 6, është, une nuk e di, na është të kështu në ora 3 natës flemë, në ora 6, më që me shku për Gjakovë, ose për Zrenë është një lodhje, jashtë zakonisht e madhe, është një stres, një mund, të një dhe ditën, besabes nuk ta kanë edhe këngëtarët atë farë disponimin të avancim brami. E, ndasma për shkallë për me kalu mirë, muj me flajt, dikon zakonisht bim me, dikon me flajt në ora 3 natës, qohëm në ora 2-3 ditës, bohëm gati, gradualisht ka dalë-dale, nisëm për ndasëm, atëherë je maj frest, ki flajt ta manë, ki pushu mirë, e kështu që dasma ditën na mundojnë jashtë zakonisht, më në kom nisë mi reduktu tash, në thonë drejtën viteve funit prej pandemisë se knena, si thot populli, një fjallë popullore për zërt madhë nuk i marë, në thonë drejtën. Po, po, më nisë mi reduktu, për e dinë se... Për ditën, po, ditën. Po, e natën jemi në krejt, në gjitha trevat, jemi në Preshev, jemi në Medveç, Bujanovs, Kumanov, Gostivar, Kërqov, Macedonin, e kemi malin e zi një pjesë pak ma të shkurt për shkak se i kanë adetet ma ndryshe prej neve. Po. Në Shqipni bashkëpunoj me Durrësin, Shkodrën, se janë, kanë gjajshmeri me muziken kosovare, po. Sidomos Tropoja, Shkodra, këto janë ma... Adin kanë ma shumë gjashmëri me neve. Elton e di se këtë vetë ke posë gogja agendën në ngarkuan, pasi që tashmë kemi lënë pas sezonën verore, por për ty si ka qenë këtë vetë? Personalisht për mu ka qenë vetë shumë i mirë, sezon me bereqet. Kom qenë i angazhuar shumë, po për një pjesë të stradës nuk ka qenë edhe bashkë i mirë, për shkak se ka vite nga njerë kur... i nxana e koha kur trit nuk martohen ose është fluksi më i vogël i dasmave. Ka pas raste kur janë anku një pjesë e stradës ose për shembull valltarët ose ekipet e kamermanëve, firma të ndryshme janë anku, po për mua nuk kokon për mua jo, nuk kokon problem. Është ekip mirë se ke shumë artista menaxhem. Unë kam shumë artista menaxhem një, edhe e dyta unë nuk më varen api tregut kosovar. Unë e kam tregun edhe në Macedoni. Punoj shumë me tregun e Macedonisë edhe kështu që pak Preshev, pak Macedoni, pak Kosovë, po bëhet tamam. E mjaftueshme. E mjaftueshme, besoj. Po duhet të pyet pak edhe pasi që ki bashkëpunim me artista të shumë, cili është artisti që ke bashkëpunimin më të mirë me ta? Ki shumë, po unë me veçu pak. Unë kam bashkëpunim të mirë me gjithë ata që bashkëpunoj, me gjithë ata që i menaxhoj. Po janë do artista që e kam matë letë punën për shkak edhe të shëqërisë, për shamull është Riva Kajtazi, Lendret Krasni, që janë bashkë, ata që i menagjaj që prej viti 2010, është Naimi Miria, janë tjarë zakonshëm, e punu me Naima Bazin, është knasësi dhe privilegjë, është një person i jarë zakonshëm, kisha pas qef me tregu një rast, ishim një dasëm këtë vitë, aqë modest është Naimi, aqë është njëri mirë, kur kamarjeri e pru një ushimin e dargës, nuk e pranoj Naimi me morë para punëtorit zërimit. Tha, po shërbeje mas pari punëtorin e zërimit, ma ndej na shërben neve kantarve. Tha, se këta e bojnë punën ma të madhe. Dhe kem me një fjallë, dhe kem me nderu, me respektu kantarë që jenë qaqë modest, qaqë të mirë, si Naimi, të bojnë edhe punën të letë. Unë jam shumë i lumtur që bashkëpunoj, i menaxhoj për dasma, bashkëpunojmë, të një kom Vjollca Agjeun, është Nikol Nikprela, Ismail Pura, Korab Shaqiri, kom plët e plët, Beni Boksi, plët janë që bashkëpunoj ma shpesh. Pra, kom edhe Mermal Fizullojnë, ta shë kom edhe Leonore Ekupin, është pjesë e kompanisë e Strada Kosovare. Kom shumë kantorë që i haroj edhe mi përmenë, besëm se janë shumë, po
kryesisht me këta kaloj shumë mirë. E përmende për shembull Rryva Kajtozin e disa artista tjerë që i kine menaxhen tash një kohë gjatë. Sa është e vështirë ti mbosh këta artista? Se shpesh herë kemi dëgju për shembull që një menaxher i merr një vit, dy, një sezon, dy sezone për shembull, po ti mbosh mbi 10 vite menaxher. Qësh ja ke dalë këta? A ditë qësh ja kom dalë, ta thëm drejten. Une si organizator i dosëm edhe si menaxher, jëm shumë korrekt. Une punoj shumë me korreksi, edhe çdo dosëm që shkoj, aty minimumi janë 300 vetë. Ata shohin punën time dhe më thirrin mu. Për shembull, tash une që 2 vite, vitin 2022 dhe 2023, kom aqë shumë kërkesa për mu personalisht, për me organizu dosëmën sa që jënë gjenë me pagu sa dojnë, veç hajde e lëtëm, po nuk i kom mundësit si kom dotat e nëzanta. Edhe kur jam une korrekt, edhe bëj punën mirë, kom shumë klienta. Kur kom shumë klienta, mu i mjë dhonë edhe punë këngëtarëve. Edhe ta thëmë edhe një sen shumë dëvërtit. Se cili këngëtarë? Se cili, ama se cili. Nëse nuk i a punë, nuk të rejnë ofër. Ashtu. Këngëtarët e kanë interesin bi gjitha. Nuk i zoti, mi jep dosma, mi jep mbrëmje, mi jep punë, ai nuk të rejnë. Nuk ka shoqni me estradë, shoqni qaqë, qështë menoni ju, është interes. Interes i parës, interes material, nuk janë krejtë qashtu që shmenani ju. Se nëse, për të edhe ku të këshyrë është e vërtet. Nëse unë e ti nuk muj me gjithë një komunikim të mirë, nuk muj me pas përfitime për një pune, atëre nuk ja vlenë asë me bashkëpunu. Kështu që une ju e api aqë shumë punë, sa që ata s'mujnë asë mi pranu. Ka kantarë, dherin 50 kërkesa i ka pas për një dosëm. Mos të haroj me cekë, kom që 4 vite edhe Mahmud Ferhatin e kom menaxhim, kaloj shumë mirë me ta, unë për veti me këngëtarët më të vjetër që janë si Shyreti, Mahmuti e këta, besën Zotin, kaloj shumë mirë se më bojnë edhe punën më të lehtë se e njohin profesionin shumë mirë. Këngëtarët që janë më të ri kanë më shumë siklet, duhet shumë një ndihmues se cilat kanë më përgatitë për sezonin. Ki për shembull një vit përpara ka kërkesa të mëdha prej çifteve që thojnë Elton, që unë pëdu këtë protokoll me më bo. Ti dërgonë gjitha pikat se që shkanë dëshira ata me bo. Nëse ti si organizatori mirë, ti që ato s'ke mujtë mi qitë në letër, s'ke mujtë mi organizu me bo. Kështu që, deri tash unë më konë shumë i furë, tash e masë se di, më varët edhe prej zotët sa na e përshëndet edhe. Elton, pëdu më ndolle edhe pak të aja. Edhe ashtë një thëmë për artistat që the, me artista, me këngëtar nuk ki shoqëri. Jo, në punë nuk ka shëqëri. Muj me pas shëqëri, pas pune. Ama në punë, nese, sincerisht po thamë, nese, nuk këngëtari, nuk mbjen përfitime mu. Sa do të t'ko e menaj, sa do të t'është i mirë, mu nuk më hinë interes, nuk më hinë punë. Edhe une, nese, sa do të t'mpelqen një këngëtare e stradës për me pas, ose këngëtare me pas menaxhim. Nese une nuk më i midhon punë t'i e kutë është. Une përshka jam i ljumë tër shumë, jam i ljumë tër se ka kërkesat të mëdhaja prej këngëtarve mbi menaxhune. Kjo është aja që ka mu më bënë mundi mirë edhe më bënë krenarë. Se kur ka kërkesat më dhoja për jamërat të mdhej që me konën menagjeri ty në gjithë dhe të kam kërkesa, atëherë unë ndina mirë se e i thamë Elton, halajëm të e bënë i punë të mirë edhe ja blenë. Elton, e dim se ki shumë artista në menagjima dhe i përmende, pa e ke qitë për shembol vetës një numër caktum, që mbi kaq artista anën nuk i marë menagjim, për arsye se ndoshta dhe nuk mundesh me punu me gjithë. Me të thonë drejten, une kom bashkëpunim me krejt këngëtarë që i egzistojnë, në gjitha treva shqiptare, gjitha ta që i këndojnë në Shqipë. Po, une kom një numër, 25 këngëtarë të stradës, jënë që me emna që une bashkëpunim me ta në dasma, edhe i menagjaj. 5 jënë që nuk kanë shumë emën. Tash kom vendosë në vitin 2023, këto gjerimet vitit 3, jëmë tu përgadit me producenta, mi morë dhe këngëtare të reja. Kom interes për këngëtare të reja femra, për shkak se mu kanë bo shumë këngëtare moshkuj, që jënë me emën, edhe ata ku shkujnë, pavarësisht i duhet, gjithësësi i duhet një këngëtare femën që jënë drënë të pakte një gjysore. Ka nevoj këngëtari me dalë, me dhezit cigara, ose me pushu, me pi pakuj, ose me shku në toalet, edhe kështu që gjithmonë, për shamë, Darmal Fizullaj, pi bjen gjithmonë vetë. E Mahmud Ferhatit po ashtu, Nikol Nikprejlej, Mahmudit e plët tjerve, që Naimi e ka shumë mirë, Naimi e ka Mihrin, e ka Loren,
po kalojnë shumë mirë, apo kupton janë tre veta, mujmë ndryshu, ose për shembull edhe është edhe kjo tjetra, që nuk mundesh ti me siguru kur kujna një vit përpara që ti mundesh me kon me tre gusht për zon, për marshamull, mundesh me kon 100% formë, ti mundesh mos mu, un kom pas raste ndosëm kur këngëtarët i ka ik zonë. Spjepi jam e në kush është e këngëtar, po me to bashkë kënë Alberia dërgjonej. Mos ishte Alberia atë natë, dos ma u preshke. Se s'kish kush me knu. Me këta përduptojnë që... E do të me konë dy. Pa tjetër do të me konë dy. E kom edhe gjysë të vula, i kom harru me përmend, ma herët. Këtë vit kom pas dos ma me to, kemi bo një marveshje. Këtë vit tri marveshje kom bo, me Ermal Vizulojnë, me Leonore e Kupin edhe gjysë të vullën. Në më thonë për vitin 2023, 2024, 2025, për këto tri vjetë kemi bo marveshje, kemi bashkëpunu edhe vazhdojmë me bashkëpunu. Po, i përmendi këta tre artist. Po më interesan për shembull përveç që kërkojnë dota, çka kërkon një artist i dosmave nga një organizator si ti? Ata që i kam unë në menaxhim, do me thonë unë merra me gjithçka, si për shembull Ryben që e kam, për marr për shembull, për Ryben unë për kujdesna për veshje për gjitha sanat. Ajo asë nuk din ku ka me knu sot, asë nesër, asë mas nesër, se ka asë një datë. A e kam gjithë një sëj apo vetëm? Një dhëtë këngëtarë që i kam ma tafërt, me ta e kanë kështu me mu. Dëmë thonë për kujdes në përgjërimet vitit rije për gjithë shka. Për orkestra ta vinë me durë në gjepa, ndasëm, s'kanë kur farë gojle, kur farë kasaveti. Këta tjertë, një pjesë e tjerëve vinë me orkestrë, jepi datën, e kanë grupin e vetë, vinë, kur shkoj aty janë të montum, vazhdojnë punën. Jo e për jamën atë dasmurëve, fillon dasma, gjithë shka shkon me protokoll, kur më nalë, kur më fillu. Fërëjza i kam shumë bashkëpunimet mira me restorane. Nuk kam shumë, i kam dy restorane që bashkëpunim e këtu, në ashta nuk është... Ska problem. Ska problemi për meni, kam shumë shokët mirë, elegantat, është eleganti ne edhe dy, me këta dy, jo me tjerë. Me këta bashkëpunoj, janë shumë njerës mirë, i kanë klientat jashtë zakonisht mirë, edhe kalujem shumë mirë pse jo. E përmende qytetin e Ferizojit që kalon mirë, po në cilin qytet Kosovës e veçantë më shumë? Unë e kaloj mirë në gjitha qytetet e Kosovës, po ma happy që janë dasmurët edhe të bojnë punën ma të letë, nuk janë dasmurët e ronë, është Ferizoj edhe Gjilani. Me këto dy qytete unë e kaloj jashtë zakonisht mirë, bileve që kur nisë nga prej shpi edhe shoh kontratën se ku kom e shku, kur i shoh që kom e shku, kom e orën këto dy qytete, nisë nga pa pikë problemi. Se nuk të bojnë stres, për shambull, zëtë e dasmës nuk të bojnë stres, se kuptojnë. Wow. E dojnë Eltonin organizator edhe din që ka bën Eltonin edhe nuk e kanë atë problem, asë nuk thujnë fillot tasha, Elton ti e din kur fillon, ti e din që ka bën, edhe besot që gjithmonë kemi kalu mirë, gjithmonë. Do të thotë është e mirë kjo kur ti e din që ki shumë letë punën edhe po në tjetër e ti funksionar shumë letë edhe më profesionalisht. Se unë e jëmë real edhe në gjdo emision e flasë ata qka unë e ndi edhe realitetin së që shumë. Unë tash nuk unë mja bo qefin gjdo kuj kur nuk është ashtu. Të barë dhe si thame e barë dhe zezës e zezë. Kaqë. Po, të pyta pak me por për cilin artist e ki më letë që ki bashkëpunu. Po ndonjë që është ndoshta jo, bashkëpunimi më i keq, po që është më kërkues në punë, ta them. Jo, më i keq nuk thëm, se nuk kom... Sportis keq, po që është më kërkues në punë edhe nështë ta më i vështirë. A di që është, bashkëpunim të keq nuk ka, se nëse sho që është bashkëpunim i keq, nuk vazhdoj. Enderprej. Po bashkëpunime që në përshamu kantor pak matron që jënë Sina Vlasaleu edhe Ymer Bajrami. Jënë pak matron me dasmur, jo me mu, se me mu jënë gjithë njëjtë, po me dasmurën pak matronë vete kanë qirën që ashtu. Ata knujnë shumë bukur, knujnë shumë mirë ma, për Sina Vlasaleu në s'kemi që ka përshu, po dhe merë Bajrami është jashtë zakonëshëm, ti e për është i mirë. Edhe kërkujnë shumë, kanë dosë ma mjaftë e krejtë, po jënë pak ma me dasmurë, jënë pak ma mojnë ma shumë stafë, nështë ta për ata dasmurët, nështë ta njën pak ma, a vëdin, s'pyrish me thonë, jenë pak ma të ftofshëm me ta, nuk ju kërkujnë shumë kongë, që i dojnë ata, i lojnë me bat repertuarin e vetë si që kanë, e kanë dofar pika ata që nuk kanë dëshirë mjau dasmurin mjau kërku, do me thonë, e kanë programin e vetë, edhe nuk dojnë mi qitë jashtë programin, kurse kanëktarë tjerë, e bojnë qështë ka qepë dasmori, ashtu dhe vazhdojnë. Po tash për shembull në rast se një dasmori e kërkan si në Vlasaliun, ose që e mërë shembull, edhe e kërkan
Por dorën që është dënaj me shku. Aje ko, aje është i vetëmi kantor në Strodë që je ko strikt punën. Dvejtën edhe... Dvejtën e ko edhe nuk del aje. Aje nuk del jashtë kongve dveta, jashtë reportorit vetë. Aje mjallon milionat nuk del. Ajo është temën shumë i madhë, sinoni... Pavarësisht kësoj. Po, edhe e ko që ashtu. Po, ko kanë, ko dasmurë për shumë se nuk i kuptojnë. Ko dasmurë që kur të pagu unë, a i thëtë unë du që ka du. Po. Me bon, po nuk shkën ashtu. Se kanë, ko kanë këtorë që e ko reportorin e vetë dhe nuk dhe. Ta shti edhe dasmurë i duhet me ditë se kanë eftën. Për shumë, kër eftën sinonin, ti duhet me i pritë. Mjë përshtat sinonit. Kër thirë marë mametin, duhet mjë përshtat marë mametit. Kështu. Po, edhim se përshamë të si një organizator s'ko shonca që brenda një dosme pa ndullë dhe një rast interesant. Gjatë kësoj sezone, a unë është diçka me ndo që ka ndullë më interesante këtë sezon. Në këtë sezon, përshikuesit e emisioni 05? Nuk e di sa, sa mu i më thonë që o konë dhe që interesant, po o konë familje shumë e mirë. Bilet i thashë edhe dasmurit, e kom pas një dosëm në Ferizaj, këtë vetë, edhe e pyta, so musafir janë, tha janë 300 eltan. Ata ishin të Kaçanikut, një gjallë Alban Kogja që e përshëndet shumë, po kur shkua unë aty, se organizimi është shumë i fështirë me bo, vendosja musafirve në përvendë është shumë i fështirë, se përshavull mund vyjë një vajzë e shkath, ose një gjallë që është nëjë shkath i familjes, mund vyjë në vishë me më kalzu që ka e ka dhe ndrin, unë e mesu më shkele di se ku ka venin mullë. Ta shaj kishtë thirë 300 vetë. I erdhen 450 llogarit. Tash 150 vet që ata që nuk jonkon të thirt, ata i erdhen para se me ardhë ata që jonkon të thirt. Edhe tash nuk i gjojsh anë në listë. Edhe s'disha ku mi ullë. Edhe ai vloj dhonët u bo pak u mërzit e u acarun pak Eltonit që dojmë u bo, a s'kish fajaj. Tha Elton ku mi ullë. Tash qëre, do me të kalzu diqka. Te ata familjet e mira vinë pa thirë. Të ata që nuk i dojnë shumë, nuk i vinë ata asë ata që i thirë. Mosu bo fërtë ma, kjo është na shqiptarjem, këtu ndodhin. Edhe atë natë kemi kalu shumë mirë, po kemi pasë shumë problem me vendosë. So do është mu vanu pak ushqimi, edhe ma kaluj pak edhe pikat e dosmës, përshka këse kur vinë 150, kur shtuot numrit i normal që duhet me ndryshu gjithë shka. Po kemi kalu shumë mirë, po ka pasë roste ma të veçanta, ndosma tjera, kur ka thonë për shamull, ndasmuri, Elton, nuk kom qef me iftu misht me këcy. Ta shte, unë e maj që iftoj misht me këcy. I thëm kantorin, këtur, ullin, ata dosmës, vazhdojnë misht. Po. I qysh, i thashe, qysh me bon, nuk e di se qysh mi thonë në mezhjo, jo, Allah, nuk mund është ti, thërë zëti dosmës, jo, për shkak se ata kanë pas mos marveshe. Qërë, ne jem shqiptarë. Mos ndosht ashtë kërkese mezhve që mos me bon? Jo, o konë kërkese zëti dosmës, mish mos ifto me kësuj, për shkak se ka pas në shtanoj mos marveshe. Ati kjo ka ndodhë. Lype diçka ma të veçanë, tregova. E kështu që... Pse ndodhë kësë? Po është pak e pak jort edhe për mu, po bëse edhe për shikuese. Po nuk e di... Ta falzuti, ta sori. Jo, përbes jo. Se tha kom posë një mas marveshe me ta. Po tash atë mas marveshe që ka posë unë se kom di. Po kjo ka qenë, nuk pe kalzaj as vendin, as treven, ku ka qenë asiq. Po kjo ka qenë një ndër gjonat që më ka ndodhë. Ka posë i kësë raste që kom përmenë edhe misione tjera që s'po du mu boj te për tash mi përsërit se nuk del diqka e mija. Po, tash po du me pyjt pak edhe sot dhe Allah përshamë një dosëm në Kosovë, Maqedoni edhe Shqipëri. Dosëmat Maqedoni edhe Shqipëri jenë shumë me kosto matë lartë se në Kosovë. Këta na mendojmë na Kosovarë që dosma tune janë shumë shtrajt, e kështu për jo. Shqipëri janë kantarët shumë atë shtrajt se në Kosovë, janë kostët shumë atë larta, i bojnë shumë me argjime matë mdoja. Maqedoni, ona gostivarit edhe e tetuvës, muj me thonë që punojnë në rafsh një vetë qifti për me bojnë dosëm. Po atje gjujnë shumë bakshish, jepin shumë bakshish kantarit, ka hërgjime tjerë zakonshme, bojnë do organizime që ka nuk i bojnë në Kosovë, atje bojnë shumë, ma shumë, kërqova i ka ato pjesë të veçanta, për shumë në usët veshën dy lymë atarit e sanë që i kom përmenë dhe një mesen tjetër, u pa të bojë dhe bujë, se ata faktikisht edhe shumë e vërtet që në kërqovë një nuse me marë është shumë problem, se ti duesh me veshën dukat në dy lyma, Dylima dukate, po, se kanë qashtu, adetin ata e kanë, ajo është adet i tyne. E kanë dohë në shumë dasma që jemi konë në Kërqovë, sa ta e mojnë 3 dit.
dasme, nuk e mojnë si na në Kosovë një ditë, po i mojnë dy ditë të shpia me kantar të stradës, me dekore, me kretja, o dërgoj unë prej Kosovë, e dekoroj më borët, i kanë borët e mira, kanë ata shumë pasani, ka janë kanë shumë pasoni, i mojnë shumë mirë, kanë edhe lezet. Unë nuk e di pse, thujnë e lëtëm, si adin piveqen, po asë shumë publik që më ka thonë, të kemë dëgju në misione që i ke vequ. Unë jam Kosovar, belqej dasmat e Kosovës, punoj, unë këtu jetoj, këtu veproj, po nuk mojnë me thonë që s'kaloj mirë Macedoni. Dasmat e Macedoni që në të mira, shqiptarët e Macedoni që unë i du shumë, se kaloj shumë mirë. Po. Edhe të Preshevës, edhe të Bojanovës, edhe të gjithë, edhe Shqipëri, edhe Malzi, po, bjen ma shumë me shku në Macedoni edhe në Kosovë. Këtu i kom dy venda që punoj ma shumë. Po. Cili është për shembull se po besoj që ke edhe bakshishe për punën e mirë që e banë? Është Gostivari, Tetova, Kërqova. Që ka më shumë të bakshishe? Po, definitivisht. Sidomos në Gostivar ka aqë shumë, sa që e kalon edhe shifrën e marveshës të këngëtarëve. Do të thotë, po se po zërë, 5.000 euro në mbrëmje? Po. Veç bakshish të i ki 1.500? 1.500, kanë do zi së herë. Që i kanë morë këngëtarët, unë e ju. Këngëtarët, po. Se, të mirën vesh, une jem menager, organizator, une paguna për punën nën që e bëj. Pjesën e muzikës, i takon muzikës, bakshishin e marrin muzikantat, t'jemi t'kjartë se edhe një emision tjetër më kanë keqë kuptu, bakshishin e marrin muzikantat edhe këngëtarët, menageri e lëtoni s'ka marrë kur, kur njëtë asë një cent, asë edhe një cent. Se nuk më takon, nuk hiu në vetë në bakshish, se është një farfurë më është haram me morë dikush tjetër bakshishin për pos kanktarve dhe muzikantave. Ashtu ka shku gjithmonë, ashtu dhe tjetë. Ashtu dhe të vazhdanë? Po, ashtu dhe të vazhdanë. Ok, Elton, nëse nuk kemi arruar diçka tjetër, ishte vërtet nësi që të patëm pjesë të emisionin 05, është hera parë në sezonin e 4, po besoj që kemi me të pasë edhe herave tjera. Po, unë të falenderoj shumë për ftesën, para se me përfundu, kisha dasht edhe diçka që ka kom arru me thonë për shikusit e emisionit juj. Të kompania Strada Kosovare, edhe të unë Elton Mejaj, kush dëshërën me më pasë mu organizator dasmës, kisha dasht me bo një serin për publikun. Po. Dasmori, kur të më thirë mu, ka nevoj, vetëm këngëtarët mi pagu që i zjedhaj. A. Surprizat, organizimin, pa asë një cent ja bojone, edhe ka me zjedhaj, adon kamerat për restoran gratis, adon valtar, adon tupana, adon violin, që ka dojnë ata. Se unë e boj dhurata për qiftin. Po. Që nuk i ban asë kush, unë i boj. Shumë mirë që hyrën këtim. Kemi dhe gjusë se shpesh herë ban dhurata. Po. Pse funksionon kështu? Jo, i vetë me cem ndoshta funksionon. I vetë me jo, është e vërtet. Është e vërtet, që për shembull, e kisha para, bashkë du me përmenë që to për emisionin tënë, para një dy jave, një restoran në Banjit Pejës, ku jetoj edhe në aty, edhe me datën 1 shtator, 2024, e rezervoj një datësëm, edhe kishë morë x kantarin, nuk pia PM-en, edhe e kishë pagu baje ki mirë, sa e ka qmimin shumë të malë. Edhe rastësisht po më fton mua një dasmor tjetër, tha unë është Elton me bota takimin filan restoranin, po. Bashkë gjatë restoran me datën 10 shtator 2024 e kish mastina edhe me të njëjtin këngëtar, edhe tash ai pronar i restoranit kë gjatë bisedimit që bëra me dasmorin, ai ishte ulur aty se kam edhe shok ato afrimin, tha Elton, tha unë pe du filan këngëtarin, tha sa kushton, unë i thash kushton kaç, po ta bëj 1000 euro ma lirë. Thash edhe në qiqmi, mu s'ki nevojë më pagu për organizim, më në të vijë gratis, edhe t'i bi kamerat e një televizioni shumë të madhë të Kosovës, së në punoj me kamermana televizionëve, dy kamerat, dy fotograf me material, me krejt, gjerimi 4K, full HD e ki në qip, e ki dasmen, perfekt. Aj, prënari rësani, tha, vish pa ka bënd, tha, me ndërhy, tha, elton qysh kështu, tha, me datën, ne, tha, e rezervoj, filon fisteku, tha rezervoj filon këngëtarin, jam urë kash, as vish me orkester, po. As dhërata, as kur gjon. Thash u afrem, thash aj, prënoj restoranit, të kohem në afrem, thash afrem, thash aj, ka dasht me kontaktu vetë, në turnan. Ky jaroni më ka zjedh mu, i merë 1000 euro ma lirë, plus kamerat, 1000 e diqka euro vish kamerat, që i kushtoj ishin profesionalit, i din kamerat e televizionit, po. Edhe kështu që dasmuri, po del në fitim kur po më thirë mu.
Kur po don vet, ne të vazhdo vet. Atëherë merr kantorin, i merr ato i shkon dosma 20 mijë. Atëherë unë s'mash përgjithësi. Dallim i madh nëse kontaktim direkt kantorin edhe ja lecon në një farë forme edhe vetës të kontakton ty. Po ti je gazetar edhe i njeh shumë kantor i kjo edhe në shoqëni me ta. Ku i intereson kantori tjera të sene? Kantori, asnjoj, kantori thot, falë, më kizë përzgjedh mu, falim dhe i të shumë për te, unë e ka që kom qmimin, vi me grupin tem, aj nuk të vetë kantori ty, a merë kamera, a merë topona, që ka bërë, nuk është dasma vishë me muzikë. Oshtë edhe turtja. Turtja, për shavullu në punoj me bashkën turte mi që i kom i bojnë turte shumë fantastike. E, ta është i dasmuri, qka ti që është dhërat, është e mirë se ordën. Ashtë, normalit. Sa janë falenderuz dasmurt nga i teje për këtu dhërata? Shumë, besa, si dëmas gjatë vitit 2023, kjo sezon që shkoj, jenë konë shumë falenderuz, aqë falenderuz jenë konë, edhe 10 data i kom të lira për vitin 2024, krejt i kanë zonë. Vetëm edhe 10 data? Krejt, në dasë, më ishim si u përfundoj këtë dasë, ma vishin njerëzit më jepshin kapore. Qarë ndjenje kjo për ty, për shembull, ku brenda një dasme, vetëm e rezervon dasmen për vitin tjetër? Oshtë shumë ndjenje mirë edhe besëm, na gjithë punojmë për pare, se mojnë familje. Normal. Po pare nuk është gjithë shka. Une kërë përfundoj dasmen dhe shkojnë shpe gjatë rrugës, besoj një vetën shumë të lumëtur që po më vlerësojnë. Edhe një vetën shumë të lumëtur që une po mujmë ju dojnë fjallë njerëzë. Se me sinceritet ti imrinë gjitha. Po spot e sinceritet puna bëhatë sëtë për nesër. Edhe nuk ka të ardhme. Pa sinceritet nuk ka të ardhme në punë. As në punë, as në jetën private, as në asgjë. Po edhe sinceriteti ty të kanë bëjt ka gjatë, sepse ti jesh në skenë 22 vite, të keshe punë me krejt popullin, edhe me shumë artista, nuk do ishte e lejt po besoj nëse nuk ishte me qenë sinceriteti. Sinceriteti edhe puna profesionale. Edhe puna profesionale, edhe në gjdo vit bëjt diçka të rejt. Për shamull, unë i marë disa gjona prej dasmave turqve në Turqi, i për cili shumë. Unë e rriderin me nxes, zhjumë, zdojerë, në orat 4-5 me nxes flenjë, se nga të stratës që shtu e kemë. Na rrimë shumë gjatë natës, edhe i marë shumë sene, shumë organizime që i kom marë për i dasmave të tërgjve, i kom bonë Kosovë dhe surpriza për qiftin, për nusën, një ndollë fantastike. Edhe që më të jemi pa dyshem, se je i pari që ishtin tregë në Kosovë. Po, Kosovë është një edhe më edhe kanktarët e Shqipërisë, unë ishtin tregë në Kosovë për dasma, ata që sënë, kanktarët e Kosovës ishtin tregë në Shqipëni, e anë asjel dhe asë kështu i bojmë, dhe më thonë, e bojmë një farë bashkunime, një farë. Okej, po du më ndolle e të kjo pjesa. Për shembull thë që dasmat në Shqipëri janë me kostë shumë të lartë. Shumë janë. Për shembull, nëse një artist kosovar e ka një qmim caktum në Kosovë, pse duhet të ketë qmim tjetër në Shqipëri? A do me të regu një informacion shumë caktë. Urdhë. Qëre, kanktari që është ma i shtrajti në Kosovë, cili jo ma i shtrajti, nuk përmeni jamë. Po qaj që ki dëgjuti, qaj që është cili do, qaj që është ma i shtrajti në Kosovë për një dasëm, që vjen, me qatë qmim, kanktori Shqipënis vjen të aknën vetëm një kongë për surprizë. Për qëta po thonë? Kanktori ma i shtrajti në Kosovë, me qatë qmim, tina, kanktori Shqipëris në Shqipëri e këndon vesh një kongë. Për shumë allo është një kanktor, edhe amen nuk pi përmeni, po është kanktor, nuk është i dasmave, është edhe kantautor, për gjysore, në surpriz një dasëm, mu mi ka lypë 12.000 euro. Vitë surpriz. 30 minuta në dasëm, surpriz, 12.000 euro. 10 kongë, tha i kënoj. A i ke dasëmën i ka posë këntorën është 5.000 euro? E, a i ka posë krejt dasëmën me kamera, me krejt që ja pa të rezervu, une me krejt nuk e di, a i pa të mri 7.000. A i lypë këtë 12.000 për gjysore. E kështu që kur dalin njerëzit në përmedja, i përmenin qmime të kanëtarëve të Kosovës, jenë qesharake. Oshë gjuna dhe mi përmen. Pse është gjëna? Pse ti duesh me punu me kanktarë Shqipëris, e të Maqedonis, për mi ditë ku jemi me qmime. Jo më thonë, vëlla, i murë filan kanktarë i kasë, filan kanktarë i kasë. Se kanktarë të Kosovës morën shumë pak, në krasim me Shqipëris. Unë të thash edhe, ma herë, kur bisedum privat, të thash që një kanktarë e Shqipëris, një story, një Instagram, 24 orë me qitë, 25.000 euro i merë. Ti nuk e din, po e di une. A është normali kësi pas të? Po tash, për mu nuk është normali, po... Me kushtët në Kosovë. Për mu nuk... Qfar do biznesi që do me reklamu biznesin e ti në profilin e ex-kanktarës?
Mja lyp 25.000 euro për 24 orë. Dëgjoj. Sipas teje, a mundet taj mi nxjerr ato 25.000 euro? Dëgjoj, kjo nuk është normale. Për mua jo. Po para me noti, nëse kërkom prej soj me ta bo një video shkurt 30 sekunda. Sot i lypa, jo. E kështu që qmimet e kanktorve të Kosovës i kësha lutë gjithë njerës, mos mi përmembre se në qësharake, përsa. E 4.000-5.000 euro qësharake janë ato. Të një kanktor që s'ka me nëhesti me 2.000. Kështu që duesh me punu me kanktor Shqipëris, për me dip na ku jemi. Ata bojnë 30.000 euro vizh dekarm. Unë isha i dosëm, një dosëm me Mahmud Ferratin edhe Lendita Selimin me 24 qeshur të këti viti. Ishim në Durrës. 30.000 euro kishë veç dekarm. Që kam i bojnë? A i vetë ka zgjedhë. Ata kanë ma shumë kushte, kanë pare, punoj me biznicet ndryshme, kanë firma gjona, janë 100 vjetë shtetë paraneshë. I kanë kanktarë shumë emën, kanë televizionë ma cilësore se tonat. Kanë gjitha senet, me gjithë shka jënë paranesh. Ta shumë, nuk mu i mi thonë ati, me shku, mi thonë pëse ke bërë 30.000. Kështu që po të thëmë, qmimet e kanëtarët Kosovës është gjëna dhe mi përmenë, besëm. Po e thu që është gjëna edhe janë tullta. Tullta, në krasim me ata janë shumë tullta. Për shambull për dasmurin, a janë përbalush me qmimet kur të tha një artist i merë 2.000 erë që nuk një fare. Për shambull, i konë ashta, edhe dosë ma 20 vitin edhe ma, kur rrasë nuk qëtë konë, gasë nuk në kërkon, s'ko më bromje? Nuk, dhe gjo, aty nuk muj me gjyku une, përshka këse është shia dasmurit. Ko dasmur që e dënë ma me qefe me raton që i ko ma pak emën edhe kënën shumë mirë, nështë asë një emën shumë të ma. Nuk e lënë për paraj, po e merë për qefe. Ajo është shia dasmurit, aty nuk i përzinë asë një dasmurit. Po, qmimet tona jënë të përballueshme për dasmurët kosovarë, por deri sa i marrin. Çmimet e Shqipërisë janë të përballueshme për dasmurët e Shqipërisë. Në kështu që artistat e Shqipërisë për Kosovë janë pa përballueshëm sipas te. Janë pa përballueshëm. Unë kam pas një këngëtar Shqipërisë vetëm për një këngë, e ka desht ai shumë ai dhondri. E kom pas Adasën Prizren, o kom fantastika e Adasën, fantastika o kom në barë, o kom në regulume shumë mirë. Edhe ajo motra dhondrit, tha Elton e du filon kanktaren, mjaknu veç atë kongë. E dhe nëj dhondri, edhe i kishpa thonë, ajo motrë zetë, a mund është bërë ma morë filon kanktaren, thot kjo po, po flasë me Eltonin, nëse është të lirë, Eltoni e sjellë, e bjerë. Edhe fullon e me to, i thash po, ka që shmimi, 3.500 euro për një kongë. Edhe, i thët, vlaut vetë ajo, thët, në zonë është. Se dashtë të mja po surprizë, dashtë qashtu me po. Qmim? Dashtë beson, dashtë që ardhë, aty thajlëton për kënoj kongën edhe po iku, thash jo. Kimi kënu dy kongë. Thajlëton që shemi morë vesh. Thash, une nuk t'jepi ty 3.500 euro kur pa i kënu ti dy kongë. Edhe pëse që në parët e mija e në dasmurit, nuk t'jepi se ti e ardhë paguash për një kongë, po duash për respekt familjes, me knu të pakten, se e ka 4-5 ite, e ka shumë të forta. Edhe thash, bile edhe kongën e dytë me knu. Ndaj që besën da që, kër o hi me knu kongën, kër e ka po e dhondre ato, se e kish i dalë. Ashtë, u be pasu. E kalon ato orëm, ka përqaf mu, edhe mu më ka e bakshish ma se që krydas, ma se ka minu që e kom prune. Pa. Edhe unë i thësha që botë rajote ta ka bo surpriz, po nuk thëke vishë ti që i ke pru, thëke du më ta boni bakshesh, edhe ma ka ma boni bakshesh tjarë zakonë shumë, falim dhe shumë për tina. E kështu që dasmurin, kush është tin me zërë, unë asë të një dasmurë se kom thirë kur, ata në thirë e neve, kanktartë kuj nuk i shkojnë me zërë, unë nuk i di pse i diskutojnë, jo pi paguin kash, jo kash. Të një njerëzit për shambull jenë edhe publiku nuk jenë edhe ashë nivel. Hynë shojnë e për Facebook, asikur në pandemi. Ja, mirë u bo që u bo pandemia për shkak se kanktarët për lypin shumë. Na hala kujnë shpi me zërë si kena shku. Ashtu, po. Mu më thirën telefoni për gjezë, na e ki t'lirë, datën po. Nëse ki t'lirë. Bima këtë kanktarë, ka njerës të para aqë shumë. Ma shumë punoj me këta të Zvicrës, ka njerës aqë shumë pare, sa që nuk ju interesën asa kushtën. E dojmë, edhe veç a ko datën e lirë. Edhe veç a ko datën e lirë. Kështu që besoj që folëm mjaft edhe të regova ma shumë edhe nështë që se sonë në emisionet tjera që i kompërë. Falemderit shumë, ishte vërtej nësi. Falemderit shumë për ftesën edhe shpresoj që jemi edhe herëve tjera. A tjetër.
Mishë të emisionin 05, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për sonte. Deri qëtunën e ardhshme, natën e mirë.